شريك له، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ادى الامانه ونصح امه فكشف الله به الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه باحسان الى يوم الدين. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. تندرش بسطار فالدريم تكرم الله سبحانه وتعالى مشير الله شوقي في غابريتون محمد صلى الله عليه وسلم بشور تتيلا بتتيلا تتسلا تبرسيل الهوكنا محمد صلى الله عليه وسلم دير الدين ركامته. الله سبحانه وتعالى اگر نشوه بري جد موي في موي نرمزون ذا عاي قاتل سوشت افروه اتاك سلت تشيرون فانية بري الله سبحانه وتعالى، اتاك سلت تشيرون مهين جنلت، اتاك سلت تشيرون مهين قلو الله سبحانه وتعالى رحمة نتي، اتاك سلت اگان فين اتم مشورتو وم دنيو اغن اخرت duhet të kenë parasysh se ky muj, është rast që njeriu nuk uafruhet te Allahu subhanahu wa taala. Atëj besimtari ka detyrë me u përgatitë të pasë me ardhë muj Ramazani, të pasë me ardhë dita e parë, me u përgatitë se si me prit këtë muj dhe që shka përkaluar këtë muj dhe resa përfundon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur vinte muj Ramazanit, e shtonë të aktivitetin e ti dhe ibadetin të ka Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe Allahu subhanu wa ta'ala për këtë mujnë ka thonë Kur'an, shëhër në Ramadhanën lejni unë si dhe finë Kur'an, po dhe në nasi o me jinatë minë në huda o në fërkorë. Mujnë Ramazanit është mujnë të cilin ka zbitë Kur'ani. Pra që është ja parë që duhet të kemë në rasish besimtarët muslimat, ose muaj Ramazanit është muaj në të cilin Allahu subhanahu wa taala ka zbrit kushtetutën për njerëzimin. Shehru Ramadani ledi unzile fi al-Qur'an. Muaj Ramazanit është muaj në të cilin Allahu subhanahu wa taala i ka zbrit ligjet e veta, i ka zbrit urdhëzat dhe ndalesat, e ka bërë kushtetutën për gjithë njerëzimin përgjithësi e për musliman në veçanti, e çdo kush që kërkon të ndonjë kushtetutë në një tjetër rreth atij që ka zbrit Allahu subhanahu wa taala, ai ka të refuzuar me këtë dhe ditën e kiametit do të humbur, ka thënë Allahu subhanahu wa taala Kur'an, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ai që kërkon libër tjetër, ai që kërkon ligje të tjera, ai që kërkon Allahu dhe haram me dikon tjetër, rreth Allahu dhe haram me shikapo Allahu subhanahu wa taala, ajo nuk i pranohet atij, pra është kafir. O huwa fil akhirati min al-khasirin, ndite në kiamet do të jetë prej të dëshmuar dhe prej të humbur. Çështja e dytë është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bën dua te Allahu subhanahu wa taala, bën lutje për mjaftuar jetën vetëm për muajin e Ramazanit. Nuk ka ndonjë muaj tjetër për cilin Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lutet Allahu subhanahu wa taala që më mësuar Muhammed sallallahu alaihi wasallam që gjallë të jetë këtë muaj përveç muajit të shenjtë Ramazanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bën dua te Allahu subhanahu wa taala që të jetë gjallë të amrin muajin e Ramazanit për shkak të shpërblimeve, për shkak të mirave dhe përgatitjeve që i ka ky muaj. U shajgjëron këtë muaj Allahu subhanahu wa taala ja fal gjunohet. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men sam Ramadan, ai që agjëron muajin e Ramazanit iman muhtisaba, duke pas besim në Allah subhanahu wa taala drejt dhe të këtë logaritë se Allah subhanahu wa taala ka më shpërblim për këtë për këtë agjërim, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kam ju falë të gjitha gjunohet e kaluara.
me ushqim dhe në aspekt ekonomik. Nga se të sëndore përgatitin për Ramazan, që t'i kemi iftarët më të mira, e t'i kemi sigurët më të mira, e qështjet të tjera, për qështjeve të dynjos. Kurse Allah subhanahu wa ta'ala tha, o dhe zëvëtu, ju përgatitni me qështjet të dynjos, fe im në kajtë të zëtit e kua, por se më mira përgatitje, është më përgatit në aspekt e besimit, në aspekt e imonit, në aspekt e devotshmërisë dhe afrimit të Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala për veçori këtij muaji edhe këtyre veprave i ibadeteve që bën Ramazani dhe agjërimit e ka bërë një prej tetë derave në xhennet quhet me emrin Rayyan. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith në xhennet ka një derë e cila është e veçantë edhe për ata që kanë agjëruar. Kjo derë ka emrin Rayyan. Ditën e Kiametit do të tretë vetëm ata që kanë agjëruar ose vetëm ata që kanë agjëruar në Ramazani. Nuk mundet me hyrë në xhennet në mënyrë të kësaj dere, kush tjetër përveç atyre të cilët e kanë agjëruar këtë mur. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith, as-siyam wal Qur'an, agjërimi i Ramazanit dhe Kur'ani ndërmjetësojnë ditën e Kiametit për gjithë secilin që ka agjëruar dhe për gjithë secilin që ka lexuar Kur'an. Thotë agjërimi i ditën e Kiametit ose filoni, robi jot, e ka marrë ushqimin edhe pije, ku atë nxehta e ka të kosta gjithse qyr që ka arë kjo mull, atëre ma mundësat dhe nga sërë për te, që mos një zjamin e gjehenim. Edhe Kuroni dhe të Allah subhanu e tani e kam, kjo person kjo robinjot, e ka nërë gjumën edhe kohën, nuk o mirë me lecim në Kuronit, atëre ma mundësat që ndërmjësoj për te, mos në hi e zjam gjehenim. Duhet t'i kjetë besimtari parasysh të qështje, nëse të dëshëron që t'ani shpërkimet ma në Ramazan. Në një, po ndohë për vete, sikur që po të ndohë për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili thoshte Allahu na mëson që ta mbrim ujin në Ramazan. Edhe se Allahu subhanahu wa taala ta mëson me mbrije këtë ujin, nuk ka gjallë thuaj alhamdulillah. Falënderoj Allahu subhanahu wa taala që ta ka mësuar, nuk ka gjallë këtë ujin. Për shkak se ata të cilët janë gjallë këtë ujin, e kanë rastin për me fituar shpërbime të dha. Qështja atëre në do të më këzu për që ka orë kjo mujë. Për shkak se ata cilët janë munafikin, ose ata cilët janë që farë, ose më rëzikët për afro kjo mujë, ose për në tonë një hajtore me ata cilët të gjyrojnë dhe gjyrimi. Kurse besimtari vërtim dhe Allah në Zuhonu Tala, është dhe i cili gëzohet për gjenë kjo mujë. Oshë kjo mujë për me neve këtë ditat përshtira, këtë ditat nëzeta dhe këtë ditat verës. Dhe nga kjo, dalohen ata të cilët janë dyftërësh dhe ata të cilët janë sinqert me Allahun subhanahu wa taala. Nuk gëzohet për këtë mujë vetëm sa i cili është besimtar, e nuk mërzitet që ka orë kjo mujë të ditat e nëzeta, vetëm ai i cili është munafik, edhe nuk dalet me këtë mujë asfalt e gare vetëm se ai i cili është kafir me Allahun subhanahu wa taala. Mendo pa se me orë kjo mujë, se kje ma gjëru pa tjetër, qështë e nuk është qështë e mërzitë. Do të agjerojnë nëse mujnë, nëse smujnë, do të shëllë, mos të shëllë jo. Qështja është obligative. Ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, fërë në shëhide, nukë më shëhëllë, fërë në sumë. A i cili për ju për është gjallë këtë mujnë. Nuk ka në dëri për njërës për njërësën dhe shëriati, si kur tjetë ajo smundja, ultimë ose për ishë një acet, a i cili në kërkani në për tyre, është detyrushme dhe mosdoshme që kjo të agjeron këtë mujë. Atëre qështë e agjerimit në tjetë të qështje të krya në zemi të besimtarë. Nga sa e cili e fillon agjerimit edhe ko njetin edhe para se me hirë kjo mujë, se kjo mujë nuk mundë të kalu në dryshe vetëm se me agjerim, kjo e ka shpërbimin të ata ose të tala, kërsa e cili hinë me agjerim, hinë me agjerim dhe të shime, dhe pra ati nuk gritë të Allahu, subhanu wa ta'ala. Përveqë që gjatë të mujë, mos të kikë namazët e për të qëtëtore dhe namazit arabive. Nga se pegameni së në dhe se në më gafon haditha e cili i falë namazët arabive në Ramazan, gjithashtu i falën gjinova që ka kaluën ka numër. Bo, i ka shumë se në këtë Ramazan, ki më mundu me allonë sadaka, e më rëndu Kur'an, e më rëndu Kur'an, e më prezentu në për tërësën e gjerota, në të cilët spikohet fjallë Allah dhe fjallë e pejgamberit alaihi salatu wa sallam. Lako për në gjinohëve, para se të orë kjo mujë, mëse kjo mujë të ke qenë gjina qorë, të ke posë të një për në gjinohëve të hapta, gjina me të cilin është të muhe, Allah subhanu wa ta'ala. Pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam ka thonë hadith, të cilët
تبروني كافر بيان بيان عليه الصلاة والسلام إربي موي رمزاني طبيان موي رمزاني أش موي تكيب الله سبحانه وتعالى الله أنكر موي أشان رحمة لتي أبي أفوان جنوها بسلطانة يعرمون طار الله سبحانه وتعالى يشكر يوم سرسي قرن الفرقة تبيرا ذلك يفتوها كريوها ميوها مرة ملك ومي بدأت بسلطانة شبكة موي یکی چشکن نمیت یعیوه چه الله سبحانه تعالی شکل یعیوه به تماته اصلی آشتا دویش ملاده اصلی آش خیر قصر متمرده آشتی بفاد به دشتوم ای هرمور ایی چیدی نوک فیتار مشیر نه الله سبحانه تعالی کتموی نگوستیم الله سبحانه تعالی چه دیم نکریه دلگیر و دمیر دوی رمه متصیده تشت الله سبحانه تعالی اتناشون نگوستیم الله سبحانه تعالی نزجا دیتن اتا پرفندویم کتموی ماجرم همه e falendrojmë Allahu subhanahu wa taala për begatit të cilat ne ka dhënë, e kërkojmë falje për urdhrin të Allahu subhanahu wa taala për tmetat dhe gabimet tona, wa qul qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.